Dita e verës mboshi si çdo vit rrugët dhe sheshet kryesore të Elbasanit. I kthyer në kryeqytetin e festimeve, Elbasani mirëpriti sot edhe mijëra njerëz të ardhur nga qytete të tjera. Festimet nisën me paradën e karnavaleve të fëmijëve të shkollave nëntëvjeçare. Qytetarët kanë vizituar edhe panajirin e ditës së verës. Uroj të gjithë shqiptarëve të zuar ditën e verës. Zuar ditën e verës. Një ditë vere të begat, qoftë si kjo ditë me diell, e gjithë vazhdimësia e këtij viti, i cili edhe pse me uljet e ngritjet e veta ka qenë pak i trisht në gjithçka po ndodh sot. Festës janë bashkuar edhe shqiptarët e Kosovës. Urim për gjithë Elbasanin, gjithë Kosovën. Ballkumet e kanë provuar? Po, i kanë provuar. U pëlqen? Po, shumë. Por ëmbëlsira simbole ditës së verës është padyshim ballokumja. Zakonisht një pjesë e ëmbëlsirës së ballokumes dërgohet tek të afërmit dhe miqt, të cilët nuk janë nga Elbasani. Dita e verës është një festë pagane e cila shënon largimin e dimrit dhe mbërritjen e ditëve të ngrohta. Ndryshe nga herët e tjera, këtë vit për festën e verës në Elbasan nuk kishte asnjë drejtues i shtetit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.